Shiko, çfarë amshor. Është i mrekullueshëm. O, çmrekulli. Jeni sigurisht me shoqërinë e Rudit dhe Mateos, e sigurisht me nën shoqërinë e dy të ftuarëve tanë, të cilët kemi kënaqësinë e madhe që t'i kemi në studio në një epokë, në fakt, Mateo, që duhet thënë që komedia dhe humori konsumohet në fragmente të vogla jashtë çdo lloj institucioni artistik, në për rrjetet sociale, në për këto pajisje teknologjike që na kanë ndryshuar jetën, sigurisht disa njerëz, sidomos njerëz të cilët mund të themi që janë pionerë për sa i përket gjithmonë stand-upit dhe komedisë, sjellin shfaqje të cilat mendoj se të jenë një vlerë e shtuar në një Shqipëri që ka nevojë me patjetër që të qeshë. Sigurisht do të flasim më gjatë pikërisht për këtë me Gent Azizin, kënaqësi e madhe që ju kemi këtu në studio, dhe Coloretto Cukalin. Përshëndetje. Mirëmëngjes dyve. Mirëmëngjes. Mateo është fan i madh i komedisë në fakt, ju ndjek dhe besoj se mezi priste për këtë intervistë apo jo? Patjetër. Si është një herë mëngjesi juaj? Po, këtë është do pyetje si keni jeni tipa mëngjesi? Mëngjesi ynë është kam përshtypjen që i kemi njësoj si dy baballar me fëmijë. Unë kam më të vegjë, e kam më brutal se ty. Ai ke më të fortë, ai ke më të fortë. Gjimi im është në 6 me shelma. E kemi kalu, Kolo, e kemi kalu. Në 6 ka dhe më herë, po. Komedi apo tragjedi? Apo aty gjenden dyja? Bashkë. Në stand-up komedia është një zhanër që ne po arrim ta bëjmë, po flasim institucional. Sepse kemi miratimin e Ministrisë Kulturës, me mbështetjen e Ministrisë Kulturës, pastaj kemi sponsorët e tjerë që nuk e di bëti përmendi, po si përmendim këtu se janë sponsorat privat. Jo. Privat janë? Jo, privat. Ministria e Kulturës, pra. Ja, me mbështetjen e Ministrisë Kulturës, drejtor artistik është zoti Coloretto Cukali, unë jam edhe moderatori edhe themeluesi i brandit, po flasim stand-up Tirana, që është festival. Që më kujtu mu? Më kujtu e filmi me mamen radiostacioni? Me Birë Qerasin që thotë, folë fortë, stand-up Tirana! Kemi festival. Kemi festival stand-up komedi. Sa vështirë ka qenë të institucionalizohet një lloj fryme që të paktën eksperiencën e të parit jashtë, ka qenë e institucionalizuar, ka qenë pikërisht një mekanizëm për të ngacmuar, goditur fenomene, për të ngacmuar dhe goditur sjellje, por për të goditur edhe vetë institucionet e një shteti përkatës, po themi. Dëgjoj, nuk është gjë, po flasim e re, sepse unë po them vetëm kaq që se Kolo nuk e di nëse ti nuk është e ke frekuentuar Akademinë e Arteve, po një nga zyshat më të mira të Akademinë. Kemi frekuentuar të gjithë jashtë, domethënë te kafja. Jo, unë kam bën në Rom për vetë shkollën, po frekuentoj shpesh Akademinë e Arteve, dhe një nga zyshat që ka qenë më të mira, po flasim Mira Baiti, studentëve të vetit thoshte filloni dhe shani. Shani dhe ajo qeshte. Kur filloni dhe shani dhe çliroheshin, sepse ai njeriu po nuk shau, nuk çlirohet dot. Fillon futet ajo gjua që ti është gjua e përditshme, gjua jon, siç flasim ne për kafe, në për e ke fjalën për zhargonin, po flasim se nuk po e quaj zhargon. Po e quaj humor me edhe me ato fjalët e pista që themi ne. E të përditshme sto. Po ne do jemi pisët Kolo apo jo? Jo. Absolutisht. Jo. Nuk është do. Ky është një event i lirë. Ajo pyetje që thu atje është shumë e drejtë. Sepse sot ka shumë pak para për institucionale për artin dhe për kulturën, dhe shumica njerëzve përpiqen të gjejnë fondet jashtë. Shiko filmin për shembull. Sa filma janë me financim të qendrës dhe sa filma janë me financime private. Pra kjo tregon cila është gjendja e artit, sepse arti është i lidhur shumë me ekonominë. Ka para, ka art. S'ka para, ka artistë që përbërliten, po është shumë vështirë të bësh art pa para. Pak në ditën e sotme. Dhe stand-upi është një mjet artistik që nuk kërkon shumë para. Kërkon vetëm një mikrofon dhe një stol. Edhe një audiencë. Ti mund ta bësh edhe një lokal, ti mund ta bësh edhe një radio, mund të ledhësh 10 vjet këtu. Dhe është, unë mendoj që është një nga zhanret më të vjetër. Sepse është gjëja e parë që mund mbani mend ju nga humori, është një shok ose një njeri që ulet aty dhe u tregon gjëra. Dhe u bën për të qeshur. Pra ky është stand-upi, ai njeriu që ka një grumbull përpara dhe tregon gjëra për qeshur. Po që çohet në kom. Por nuk e tregon ul, po çohet në kom. Kjo që po mundohemi të bëjmë ne është që
t'i japim një, si më thënë, edhe një shtys institucionale, sepse ai stand-upi po lëvrohet në Shqipëri. Ta shpjegojmë pak Ka stand-upist- si lindi, Coloretto, si lindi stand-up Tirana dhe si do funksionoj, si funksionon. Është tek Art Urbina apo jo me datë 27, 28 dhe 29 prill. Si lindi, unë kam kohë që mendoj se u bëra 11 vjet që bëj stand-up dhe kam kohë që mendoj një gjë të tillë, u takova me Kolon. Po. Dhe i them dëgjoj kam mend me bëj festival. Ti si mendon? E mendoj si ty, ta bëjmë, do i futemi. Dhe ju futëm një rrugtimi të vështirë, po flasim me institucionin, po prapë unë gjej rastin them faleminderit Ministrisë Kulturës, vërtet në mbështetje që na dha, sepse na dha një shtys që ne të kemi guximet e tesim përpara se edhe me po flasim me ato lekë që janë, Po. mund të bëhet diçka e mirë, që shpresojmë që do dali, sepse ka një fluks të madh. Sa e kemi nxjerr dje në Zorëm, një fluks i madh booking që duhet të shesim bileta, po më duket sikur janë shitur që sot. Për të treja netët, që ka qenë një fluks i madh, plus ne kemi edhe të ftuar. Po pra, për që këtë do kemi- të pyesja pak, si do funksionojë? Mund të ta shpjegoj Kolë? Ja, Ne kemi, shpjegoj. Kolë është drejtori artistik, pastaj Ideja ishte të krijojmë një, po themi një vitrinë, Po. ku të mbledhen gjithë bashkë, do gjithë sa të kemi mundësi ne të mbledhim. Dhe do të jenë 3 net me nga 5 ose 6 stand-upistë çdo natë. Kemi produkt vendas, produkt rajonal, kemi produkt diaspore, produkt të huaj, pra po them produkt në kuptimin e humorit që do bëhet. Do vinë të huaj, do kryesisht do flitet shqip, por do ketë edhe performanca në anglisht dhe në italisht. Okej. Pra do thoja unë është një eksperiencë e mjaftueshme, si më thënë që ti të shkosh një natë, kalosh një natë edhe dalësh me një gjë të mirë nga. biles ka Nga ky pas festival. shumë kërkesa që pyesin, sidomos italianët pyesin ka që do vi Giuliano Dule. Giuliano Dule është një komedian, një nga stand-upistat që sot po bën shumë, në fjalë bën shumë faqe, shumë shfaqje në Itali dhe është edhe një djalë tjetër në Itali, po që nuk e morëm kësaj herë, po do e marrim me tjetër pa problem. Dhe intencioni im ka qenë stand-upista shqiptar që interpretojnë në gjuhë të huaj. Ka Dhe më duke- shumë shera parë që në Shqipëri ka diçka, bëhet diçka e tillë. Po pra, duke është bërë një festival stand-upi, është era parë. Dhe është një festival që do jetë i përvitshëm. Dhe ajo që doja vërtet, dhe ajo që kemi diskutuar me Kolën, është që gjuha është konvencion. Nuk ka rëndësi se çfarë gjuhë e flet, se këtu pak a shumë në Shqipëri e njohim anglishten, e njohim italishten, greqishten. Kështu që janë kemi Kristosin që na vjen nga Greqia dhe gjithmonë ka qenë debati me ta ka qenë që në çfarë gjuhë në fakt do e bëjmë italisht apo do e bëjmë shqip, dhe unë i thash kjo është ajo që bën funny. Sepse ti duke përbërë Shqipërinë në italisht, ti sigurisht i bë me qesh italianët. Pa e bë dot me qesh shqiptarët duke fol italisht. Edhe duke kap batuta si që kemi ne, për shembull, një batutë që të bë me qesh shqip, ty italisht s'të bë sens. Po kur ti e rregullon dhe bë italisht, atëherë bë sens në Itali. Tash ta shohim sa i bë sens në shqip. Shqipja është gjuha më e bukur për mua, po sepse kemi gjuhë të larmishme, gjuhë plus, por kemi ne këtë për shembull, ne pranojmë fjalë të pista, po flasim në gjuhë të huaj, po në gjuhën shqipe na rëndojnë. Kemi çik. Po kjo është, kjo Pse është. mendon se është kjo Kent? Mendoj sepse mënyra se si ne i themi ose më saktë, e vetmja mënyrë që ti shpëtosh urrëties, e vetmja rrugë është humori. Sepse ne kemi kur duam të shajm, kemi shumë urrëti brenda. Por nëse ne shajm me humor, nuk është më urrëtie dhe ti fillon të qesh. Kështu që nuk është kaq se jemi popull që vujmë shumë, plus i televizionet, politika ndikon shumë, televizionet janë, nuk di çfarë them, me lloj emisionesh që vel ti i shef nga shtëpia dhe nxevesh. Vel ti e kap veten duke uzime atë që është ti po shef televizorin dhe ti zihesh ti në shtëpi me atë. Kështu që jemi absurd, sepse jetojmë në një vend ku të ndryshon çdo gjë në moment.
Kjo gjuha është pak edhe në për filma, pak kështu më E, e vështirë jemi pak, e, ndoshta se në Nuk kemi stand-up. stazhonuar sa duhet për sa i Se në përket filma është pak, për sa i përket gjuhës. Pak e vështirë. Sigurisht pse ne të shamet e kemi Jemi të jemi ngurtë. mësuar që është gjuha e fortit. Po. Vel pa ku shash i fort. Që nuk është, se shajmë gjithë. Po. E vërtet është domethënë, është gjuhë e përdorimit të përditshëm në fakt, por nuk e di pse kur kalon skenike, kur kalon publike e konsiderojmë vulgaritet të madh. Loreta, një pyetje, ti si e gjykon stand-upin në Shqipëri? Të paktën unë si audiencë personalisht e shoh në hapat e para, më duket sikur stand-upi është një fenomeni i ri për sa i përket Shqipërisë. Kemi dhe fenomenin edhe të disa klubeve të tjera, po themi, që kanë lindur kohët e fundit, të cilët tërheqin një vëmendje të madhe, janë pëlqyer, por më duket sikur është ende i ri në sensin e perceptimit të një publiku më të gjerë. Më është për të dy vlen. I ri është, po është në rritje. Domethënë është një trend në rritje. Domethënë ti sheh sallat e stand-upit janë gjithmonë plot. Ata mund bënë në një Pse mendon se ndodh kjo? Ndodh sepse ka qenë zhanër i palevruar më përpara, pra nuk është ne kemi pasur sketchin, si më thënë, zhanrin kryesor të bërit humor. Sketchin, telekomedin deri diku dhe pastaj filmin komedi. Nuk është lëvruar shumë parodin, po shumë pak të lëvruar. Po, dëgjoj. Stand-upi nuk ka qenë një zhanër i lëvruar, por ka qenë në formatin e hajde tregojmë Barcaleta. Po flasim jo. Po nuk është që nuk është stand-upi i mirë fill. Po flasim që i pari që ka bë nuk po i quaj stand-up sepse është one man show, se nga një ngatrohet zhanri one man show me stand-up comedy. Po çfarë bën stand-up? Sepse one man show ti bën shumë karaktere, me vjen je më teatral, futesh më Okej. me vjen bën shumë karaktere dhe quhesh one man show. Kurse në stand-up komedia je ti dhe publiku dhe nuk është se bën personazhe. Dhe i pari me sa di unë është që ka hyrë në skenë ka qenë Zevdeta. Në pallat kongreseve diku nga vitet 2000 ka qenë Zefi. Aktori i madh. Që se kemi më. Dhe edhe ai çuni tjetër Shkodrani tjetër. Jo, i pari ka qenë ai që ka bërë one man show. Unë mbaj mendjes me Drishtin në para 2000-shit, domethënë ka bërë ai një stand-up komedi. Nëse përpjekje kur flasim për sa Kosman më mirë do të thotë imagjino. Unë njoh Zevdetën në pallat kongreseve, po them unë 2000 se mund të ketë qenë 93, 94, 95. Ndoshta. Okej. Ishte Biles ka qenë one man show dhe unë e maj me shumë mirë. Me knatësi do e le Zefit, domethënë. Do e zëvendësoj me Zefin edhe në memorien time. Jo, sepse ka digji ka bë shumë personazhe në një spektakël. Ka qenë gala humori, po ai bëri një Po thelbi është që nuk ka qenë i kultivuar, pra po s'pate publik, ti nuk mund ta vazhdosh atë. Pse mendon se nuk ka pas publik stand-up në Shqipëri dhe pse mendon se e ka tani publikun? Tani unë besoj që shtysa kryesore është Netflixi. Janë edukuar nga ti fillon dhe edukohesh gradualisht dhe po të shohësh edhe trendin italian, shoh Zelig për shembull. Zelig ka lëvizur dhe si format ka shkuar drejt stand-upit. Pra edhe Italia edhe vendet vërtet po lëvizin drejt stand-upit që në Amerikë është po themi është institucion në vetë. Është në vitet 40. Akse po ta themi këtë se në Amerikë u modernizua stand-upi, sepse stand-upi pa diskutim që ka linë në Itali që me komedie dell'arte që bënin shfaqje, më vel që shumë vite përpara. Nga vitet 40-50 filloi duke u modernizuar që filloi në Amerikë, që ishin thjesht punëtor që dilte dikush dhe edhe fliste në ato vite që dhe pastaj fillon dolën gjithë këta të mëdhenj flasin të stand-upit, Richard Pryor që ka qenë një nga aktorët e parë, po flasim që bënte stand-up komedi, pastaj erdhi George Carlin, vetë që u bë babai, po flasim the best që u bë babai i stand-upit, Louis C.K., Dave Chappelle, që janë gjithë stand-upista që kanë arritë, nuk po flasim mbushin salla, po kanë arritë bëjnë një stadiume. Nuk bëjnë një lloj humori që është vrastar. Kush është stili i komedianit që ti ke më tepër qejf, se të gjithë këto ndryshojnë, domethënë ka komedian të cilët për shembull bëjnë roast me turmën. Ka të cilët nuk e di, është ai meksikani Fluffy që ai bën imitime, ndryshim zërash, ka të cilët janë pak më kapin tema tek Zoti, feja. Unë jam më tepër tek si më thënë te George Carlin, sepse ka
kap tema që janë socialo-politike që vel e kam nis si një gjë familjare, pastaj kam filluar vash duke kap edhe probleme që Louis C.K. Po. që është nxënësi George Carlin. Luisi është më mikro. Biles është më plan mikro. Biles kur i than dikur Louis C.K. që i than ti çfarë se ti imiton George Carlin, tha po imitoj më të mirë, tash Po. Po normalisht, edhe është idulli i tij. Që janë gjithë komedianë që secili ka stilin e vet, po unë jam te komedianët tell me a story. Se sa one-liner me fjalë që bëjnë batuta. Unë jam tell me a story. Ajo është më e vështirë. Ajo është më e vështirë. Sepse je ti kur fillon të tregon një histori dhe tregon me atë mënyrën tënde që ti po flasim një temë mund të shkoj 15 minuta, vetëm një temë. Po. Ti në një orë ti ke bë 4 tema. Dhe 4 temat i ke bërë shfaqje, se aqen në shfaqjet e stand-upit 1 orë, 1 orë e 5 minuta, 1 orë e 10 minuta. Dhe unë jam mësuar gjithmonë që të bëj shfaqje të mijat, edhe që i shkruaj vet. Kam bërë 5 shfaqje të plota stand-upi, kështu që sa kohë të duhet të ndërtosh një material për një shfaqje? Sa kohë duhet. Stand-upi është një punë në proces. Që ti në çdo shfaqje ti shton nga një gjë të re. Po. Në shef atë që nuk funksionon, sepse ti nuk është se ti është një gjë fikse. Është gjithmonë një punë proces sepse ty të ndryshon dhe publiku. Për shembull kam bërë stand-up. Ndryshon shpesh materialin për shembull aty për aty. Do i përshtatet publikut. Për shembull kam bërë stand-up Patos. Një stand-up Patos, salla plot, se kisha bërë. Ja bëjnë nordikëve. Salla plot edhe ti duhet i përshtatesh, duhet i përshtatesh ambientit sepse ata presin vel, po vjen aktori Gent Azizi. Gent ai çuni është nga Patosi dhe nuk po të kupton tani. Kush është nga Patosi? është fan. Patosi është nga Patosi, nga Patosi un jam vet, sepse nga Mallakastra me origjinë nga brata i Vlorës, pastaj Mallakastër, kështu që Patos kam kam pas kushuritë e babës. Patosi është internacionalizuar, se para 2 ditë që kap një norvegjez atje me mall. Ne se më çuditë shqiptare, po gjëra që ndodhin në Funny është, of course is funny. Dhe në bashkëpunim që kemi pas me Kolo dhe në përzgjedhjen po flasim të komedianëve, që gjithmonë kemi qenë në sugjerime njëri tjetrin, ka qenë gjithmonë që secili ka stilin e vet. Dhe janë komedianë që nuk di çfarë them. Unë i di fort gjithë sepse nga që kam kalu vetë vështirësi dhe kur i shoh që kanë sukses kënaqem. Nuk është se kam një se nga një herë të del një komedian që ti thu e kam apo se kam konkurrent. A ke konkurrent në Shqipëri Gent? Në stand-up? Konkurrencë ka dëgjoj. Çdo veçoje si emër në stand-upin sot që të pëlqen si stand-up komedian. Atë nëse do të flas me mburrje. Unë jam baba stand-upit. Tjerët mund të jenë nona, po nona dihet, po babas dihet. Prandaj s'të di mund. Po jo, se bëj shaka. Nuk kam asnjë gjë, janë të gjithë mirë, secili ka stilin e vet. Kemi komedian shumë të mirë që ta liston na listosh ti kolorë. Na i përmend çik gjithë me emrat çuna që kemi, se kemi 18 emra, po 18 emra. 18 emra do keni në do ta nis me më të preferuarin që kam unë, se kam me qejf, se kemi njoft bashk dikur. Se ne kemi nis ta bëjmë dikur nga vite çfarë viti ka qenë. Që duhen të bënim një me stand-up. Shumë kohë përpara, don 4-5 vjet, 6 ndoshta. Në shumë kohë. Duhet të përmendas, kanalit jo. Po mos ka problem. Ishim diku atje. Nisëm me bë dhe ishte Kolo iniciator për ta bëu që na dështoi sepse nuk në atë kohë ishte dhe kështu që do përmend të parin Bes Mustafajin, sepse edhe kam qenë me shfaqje me të që kemi bërë edhe gallat, po flasim se kemi shkuar në Shkodër, Vlorë. Po. Imagjino që një Besi që shkon me dialekt korçar në Shkodër apo në Vlorë, ishte kështu alucinant. Që janë çunat e Comedy Thursday, bashkë me Timo Leonin, me Panajotin, me Marion, Denis Taulajn, që janë një grup, po flasim, unë e them dhe mendoj shpesh që ata si gishtat e dorës. Që po mblodhen bashk, t'japi një grush me të qeshme që nuk e ke, janë shumë të mirë. Pastaj ka tjerë të mirë që punojnë vetë. Kemi nga Italia, kemi Arlinda Reçi njëherë. Arlinda Reçi, kemi nga Kosova, kemi Valina Moçollin.
Alina Rezi për shembull ka pas klubin e parë të stand-up komedis që e mbylli. Sepse normal fillon edhe duke sulmu dhe edhe se për atë doja të pyesja, a mund të ketë jetë një lloj humori që në fund ditës kanë fokus e para fenomene shumë të qëndësishme, shumë të rëndësishme, shumë të inkorporuara mirë në kulturën shqiptare, e dyta pastaj kanë fokus institucione, njerëz që kanë pushtet, njerëz që nuk e pranojnë as pak kritikën, e treta ka vështirësi financiarisht sepse akoma është një kulturë e re. Mund të ketë jetë, jeni optimist? Vështirësi financiare, unë të them vetëm eksperiencën time, nuk e kam vranë në Armenien. Është era parë që unë po kërkoj lek në shtet dhe po e kërkoj për festival. Se për shfaqjet e mia asnjëherë s'kam kërku lek, kam gjetë 2-3 sponsorat vegjël, sa me bo banerat, stolin makinë, banerin, shkon patos, kom bo shfaqjen Divjak, po them. Në Divjak që nuk ma merrte menja 353 veta në sallë, isha tash s'ka mundësi. Dhe unë e them shpesh, stand-up është never give up. Se ti nuk mund të dorëzohesh sepse të kritikun, apo një stand-upist i mirë duhet marrë stolin e të shkojë të kapi çdo lloj salle. Edhe me 20 veta, edhe me 30 veta. Se nga ato 20-30, fakti është që ashtu e ka nisë edhe Comedy Thursday, që u bon 3 vjet, festojnë 3 vjetorin që do ta bëjnë pallat kongreseve. Ti ato ashtu e nisën në lokal, po që vinin 50 veta, 60 veta, 70, fillun me mbushën plotë, tash ato janë 20 minuta sold out. Direkt, kështu që janë ka shumë tjerë që punojnë në Kosovë, për shembull na vjen nga Kosova, na vjen Balina Muçolli, që është aktore, po flasim dhe aktore filmash dhe teatri. Që është një stand-upiste shumë e mirë, komediane shumë e mirë. Kë kemi më tjetër thuaj gjithë. Giuliano Duletam, Daniele Fabri, Laura Formenti që janë italian. I kemi. Pra mund themi kemi një staf të mirë, që është nga shqiptarë që bën stand-up në Greqi. Dhe së fundmi që nuk po e themi, po lëm surprizë emrin e fundit se sa po shkruajmë mesazh, po ta lëm surprizë. Edhe jo, kemi një emër të fundit, do dalim me banin sot edhe duhet të ne sot jemi sepse nga që na kanë shkruajt ku janë biletat dhe ne dje kemi çu me printu biletat, ndërkohë që është mush booking që duan biletat dhe duan vend. Dhe sot do t'i lajmërojmë në Instagram, në faqen tonë ku të vinë t'i marrin biletat sepse ishte një boom. Okej. Shikon, e para na vjen shumë mirë që ka interes stil për sa i përket stand-upit, ka nisma të tilla. Stand-upi është një mjet shumë i mirë për të ruajtur një shoqëri, është një mjet shumë i mirë për të thënë sa të vërtetë, pa diskutim, është zhanri, është repi humorit themi. Beppe Grillo me stand-up e ka filluar dhe përfundoi me parti politike dhe në qeveri. Okej, ti ke humori është i hidhur, po nesha, për humorin është folë që në antikitetin helen, të gjithë filozofët kanë thënë që mënyra për të avancuar një shoqëri është të ruaj humorin dhe të ketë humor. Sigurisht çdo shoqëri ka të domosdoshëm. Megjithatë ti Koloredo vjen nga një profil bashkimi filozofie, publicistike, filmi e të tjera me radhë. Personalisht si të duket stand-upi, a është sfidues? Është i vështirë? Është shumë i vështirë sepse je vetëm, pra nuk ke një partner, nuk janë 2, 3, 4, 5, nuk ke mundësi të bësh dubla, edhe të mbash dublin më të mirë. Unë mendoj që është shumë i vështirë, pra je vetëm përballë unë. Nuk e kam vetëm në akses, jo të deliverit, jo të bërit, të shfaqjes, por edhe të shkruarit ose konceptuarit. Unë besoj që është i vështirë edhe në të shkruar sepse shoh gjithnjë më tepër ezaurim temash. Pra ka shumë e konsumuar dhe ka shumë njerëzit po shohin, se ti futesh edhe në YouTube. Po. Jen krahasim direkt me YouTube ose YouTube. Futesh dhe sheh pafund. Edhe në Instagram ti ke copza të vogla nga stand-upet e njerëzve që mund të jenë bërë, për shembull, shoh një ditë doli njëri nga Indonezia, kupton. Pra njerëzit janë ushqyer shumë me humor dhe duhet gjesh gjën e re për të goditur. Që është shumë e vështirë. Që është personaliteti jot artistik. Është shumë e rëndësishme, domethënë gjëja e re ku do rri, pra jo rroba e re ku do vishet. Pra është mënyra ai që je ti dhe mënyra si e thua. Dhe është të kapësh gjën që vërtet i prek njerëzit duke tentuar të jetë pak e re.
ose ta sjellësh me një kënd, ta pickosh në një kënd tjetër, pra ti kudolisësh njerëzit në një formë çik më ndryshe nga çka kanë bërë, ku diun, ca qindra të tjerë në këtë vitin e fundit. Prandaj them që është sfidë e madhe për të ka për të bërë shumë humor. sot, që janë komedian të mirë, është ky Metrajf që është që e ka nis duke, po themi, e nisi rrugtimin e vet që e tregon dhe vet, që e nisi duke stimuluar sall, Po. sikur e kishte me njerëz me 50-60 veta, dhe ky që thoshte batuta ata që qeshnin, dhe pastaj pati një bum që sot ai